Në kuadër të strategjisë së policisë në bashkësi në stacionin policor të Ferizajt është mbajtur një takim me përfaqësuesit e fshatrave dhe zonave të qytetit të komunës Ferizajt. Me këtë rast zyrtarët e Drejtorisë Rajonale të Policisë por dhe të stacionit policor në Ferizaj kanë thënë se rritja e komunikimit dhe bashkëpunimit me përfaqësuesit e fshatrave dhe zonave të qytetit do t'i kontribuojë rritjes së nivelit të sigurisë dhe parandalimit të rasteve që mund të shfaqen. Drejtori Rajonal i Policisë së Kosovës në Ferizaj, kolonel Emin Beqiri, ka folur për domosdoshmërinë e rritjes së komunikimit, siç tha në funksion të parandalimit të rasteve. Madje ka thënë se gjatë këtij viti policia e Ferizajt ka përmbushur 6 objektiva, ndërsa ka shpjeguar se në fokus të angazhimit policor betet zbulueshmëria e rasteve me theks të veçantë vjedhet, të cilat në disa pjesë të komunës së Ferizajt janë evidente. Objektivat që kemi pas apo që i kanë si prioritet për këtë vit, do të thotë veç mos tonë në mënyrën e fundit kur kemi bërë analizën ton, kanë dalë që na veç i kemi të kalu dikon 6 objektiva. Objektiv që në ka mbet pa e përmbush, edhe realisht që mundohemi në baza ditore për me ngrit këtë është zbulueshmëria e krimit, që ka të bëjë më shumë me vjedhjet e ronda që na klasifikojmë ato që hyjnë për shtëpiat juaje, edhe gjithçka që lidhet me këto vepra. Para 2 javëve i kemi pas në këtë sallë, këtë vend, policë të shumë fshatrave i kemi mbledh me iniciativë tonën, që bashkë bisedojmë sidomos do fshatra që kanë qenë pak më të goditën nga vjedhjet, ato të bëjnë me Sazlin, Suftaj, këtu fshatra që janë knena që kanë qenë goditën më shumë. Ka qenë shqetësuese dhe është shqetësuese. Sporina po flas, po mundona më qenë vetë kritik për punën e policisë, që në ato fshatra na kena ka 6 policë çdo fshat. Edhe më na ndodh ato vjedhje. Edhe pyetjen e parë që apo mbos si më apo juve, prengajnë ju që çysh vjen morrë që një policë në ato fshatra. Po duhet të qenë transparent me juve, sepse fund ata janë fëmijët tonë ai na të juftë edhe na jena pjesë e kësaj qytetarie. Është sepse o shumë keq me në shku fshatarë në babush, edhe me ndodh vjedhjet një pas një, ose me ndodh her pas here, edhe mos me pos asnjë informat, ose asnjë dim nga ata policat në fshatrave. Edhe këtu e kemi një shkputje. Po them tash, sa do që na mundna mu vetë kënaqem me shumë me punë edhe angazhimi që i bojmë baza ditore, me gjithë ato plane që i përmend edhe kapiteni, i që ndoshta si ka kryer se ka më shumë, është që ne kemi një shkputje pa arsye, ndoshta ose me arsye të kota, ose që s'kan arsye fare. Në këtë takim me përfaqësuesit e zgjedhur është thënë se stacioni i Ferizajt gjatë këtij viti është angazhuar fuqishëm në parandalimin e veprimeve kriminale. Ismet Dervishi, zëvendës komandant i stacionit policor në Ferizaj, i kanë njoftuar kryetarët për gjendjen e sigurisë, aksidentet e trafik, dhunën në familje, vjedhjet dhe dukuritë që po shfaqen me përdorimin e narkotikëve. I kemi këto, janë disa raste ose disa vepra që janë më të theksuar, më të ndjeshme për neve dhe për komunitetin përgjithësi. Megjithatë, këto janë vepra që duhet të trajtohen, edhe kemi parasysh për ngritjen e profesionalizmit edhe trajtimit këtyre lëndëve. Sa i përket vjedhjeve, ne dimë se në përgjithësi si statistikë në stacionin policisë Ferizaj e kemi rënje me përqindje të vogël në krahasim me vitet e kaluara. Po megjithatë, s'jemi imun ndaj vjedhjeve, megjithatë i kemi disa lokacione më të ndihshme, të cilat duhet bashkë me juve, duhet bashkëveprojmë bashkë me juve me njësinë e operativës, me njësinë e time edhe njësitë e tjera, edhe me policë që punojnë këto, si zyrtar policor që janë të anëve ose të fshatrave ku ju jetoni, duhet të jetë një bashkëpunim i ngushtë nga ana juve me ato policë që janë aty. Tjetër kemi njëjtë edhe aksidentet në komunikacion, edhe numri aksidenteve, kemi ngritje pak numër të aksidenteve, me uljen pak të numri aksidenteve, por kundër asaj se gjobat, tiketat janë numër pak më i ulët se vitin e kaluar. Ne kemi pas disa ligjërata në shkolla, kemi pas plane operative të ndryshme të cilët janë trajtuar prej njësive tona, prej njësive drejtorisë time me narkotik. Janë duke u trajtuar, kemi plane në vazhdimsi të tyne, edhe njësit kemi edhe shtesë në këtë drejtim,
Megjithatë edhe këtu është vëdësimi punë shumë e madhe dhe shumë e rëndësishme në parandalimin e këtyre dukurive. E dim që është fenomen i ri i periudhës mas luftës, po është i ndihshme për shkak se kryesisht janë persona dyshemta ose persona që janë viktimat këtyre janë kryesisht moshë e re. Një aspekt tjetër që u trajtua në këtë takim kishte të bënte me besueshmërinë e qytetarëve në punën e policisë. Me këtë rast u tha se kjo besueshmëri sa vjen në shënon rritje, kjo fal punës së mirë të strukturave policore. Edhe në këto raste kanë arritë që me ngrit besueshmërinë të puna policore, po edhe profesionalizmin e policisë. Domethënë ka shku kjo një e dyanshme, domethënë përfitim e dyanshme, për shkak se policia është vëma profesional, po edhe viktima është një marat. Te besueshmëria është me këtë kënaqëmëria janë dy faktorë të ndryshëm për arsye se ti mundesh më koni kënaqë me mua, me policinë e Kosovës. Shumë i kënaqë se po vinë, po të vizitojnë, po të trajtojnë mirë, po nuk nihesh i sigurt se policia po të vjedhen atje, po të prishën se ti s'po shpigjen policia. Pjesa tjetër e takimit u fokusua në aspektet që ngreten përfaqësuesit e fshatrave dhe zonave, ndërsa zyrtarët policorë thanë se takimet e kësaj natyre do të zhvillohen më shpesh. Sipas kësaj strategjie, takimet e këtij nivelit është paraportë që të mbahen një herë në vit, por që nevojat për ta pasur një ambient më të sigurt ka bërë që këto takime në të ardhmen të mbahen më shpesh.